Asalamu alaikum, shikues të nderuar. Paqja, mëshira dhe begatia e Allahut subhanahu wa taala qofshin mbi ju. Takohemi këtu për të realizuar së bashku misionin tonë dhe tuajin të jetojmë me Islamin. Temën të cilën do ta trajtojmë sonte është respektimi i prindërve. Misafiri joni për këtë mision është hoxha i nderuar Omer Zaimi. Poqë, asalamu alaikum dhe mirëseerdhe. Aleikum salam wa rahmatullah. Allah ju shpërbleft për ftesën. Elusallahu subhanahu wa taala që të përfitojmë edhe ne edhe ju domethënë nga kjo mëshirë. Po hoqë ndëruar, si që të sekëm edhe më lartë, dhe më thonë, tema e sonës me ka të bëjmë me respektimin e prindrëve. Andaja mund në thoni, dhe më thonë, qëfar vlere ka respektimi i prindrëve në Islam? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala khairi khalkillahi e gjmain, nabijina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi, wa men selek e tarika hum, wa këtëda bi hedjihim ila jomit din. Fillimisht, e falenderojmë Allahun e lartësuar për begatit, mirësit e shumëta me të cilët ai na begaton. Pastaj dërgojmë salavatet dhe selame mbi të dërguarin e tij të fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi gjithë ata që ecin rrugës së tyre deri në ditën e gjykimit. Padyshim se tema të cilin e keni zgjedhur dhe e kemi zgjedhur që ta trajtojmë në këtë emision është me rëndësi të madhe, respektimi i prindërve. Dhe rëndësia e kësaj temës nuk vjen vetëm nga aspekti fetar, vjen nga aspekti i njerëzores tek njerëzit. Dhe çdo njeri që është, më thonë, ashtu si që ka kriju Allah subhanu wa ta'ala, bando një deformim në emocionet e ti, psiqikën e ti, ja din, vlerën respektimit të prindërve. Mirë, po padyshim detyre jonë është që këtë temë ta trajtojmë nga aspekti fetar, pasi që ne e kemi këtë profesion. Dhe kjo kërkohet prej njerëzve që gjërat ti trajtojnë nga aspekti i profesionalizmit vetë. Më thonë, nuk kërkohet prej hoxës që të shtiret së është mjek, ose të shes mend mjekve, ose atyre tjerëve që janë më thonë në profesion tjetër, për po ashtu nuk kërkohet edhe për profesionve tjera, që të flasin në emër të fesë, do më thonë pa dituri, kur vjen në aspekti vendimeve. Allah subhanu wa ta'ala në Kur'anin famlartë, për dhe për Ambejri a.s. në hadithet e ti, në fjalet e ti, i ka dhonë një vlerë të madhe respektimit të prindërve. Vlerë e madhe dhe ndoshta prej gjërave që mësë shumëti dhe më mire sqarojnë këtë vlerë që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala respektimit të prindërve është se në shumë ajete kuranore, në shumë vende në Kur'anin famlart e përmend respektimin e prindërve së bashku me urdhrin për të adhuruar vetëm Allahun subhanahu wa taala. E kina porositur njeriu që të adhurojë Allahun dhe të sillet mirë me prindrit. Kjo përsëritet shpesh në Kur'anin famlart. Kjo të regon pra vlerën e madhe. Allahu po e përmend bas hakut të ti, hakut fetar që e ka njeriu, me njëherë hakun e prindërve të ti. Hakun e prindërve të ti, sepse pas Allahut lartësuar, ata janë sebeb që janë bo sebeb që ti të vish në këtë botë, të më thonë. Ne, njerëzit në përgjithësi, si kur mos të ishim prindërit, as ne nuk do të ishim dhe nuk do të ekzistonim në këtë botë. Të më thonë, ata janë sebeb që ne jemi në këtë botë, sebeb i kryesor. Pas Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu ka dashur kështu që njeriu në këtë botë vi me sebeb pas Ademit alayhis salam, të cilin e krijoi direkt Allahu subhanahu wa taala, dhe Havas, të cilin e krijoi, domethënë, për Ademin alayhis salam dhe prej tij, deshti që njerëzit të tjerë të vinë me sebeb. Andaj kjo e tregon vlerën që e kanë prindrit, se ata janë sebeb që ne jemi në këtë botë. Po ashtu prej gjërave që e tregojnë se çfarë vlere ka respektimi i prindërve është se Allahu këtë vepër e donë mësë shumëti. Pasi që njeri ju du me thonë këtë boti ka tre haqe, tre të drejta, tre obligime, tre drejtime. Drejtimi i parë është mes ti dhe Allahu subhanu wa ta'ala. Ka obligime ndaj krijuesit të ti. Drejtimi i dytë është ndaj krijesave. E tashtë e krijesat prindrit janë në radhë të parë. Dhe drejtimi i tretë është obligimet që i ka njeriu mbi vetveten e tij, më thon mbi nefsin e tij. Pejgamberi alayhis salam në një hadith
të cilën e transmeton Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, dhe i cili është hadithi sakt i pranuar, thot se respektimi i prindërve vjen me njëherë pas namazit në kohën e vetë, me thonë pas adhurimit në Allah subhanahu wa ta'ala. Thot Abdullah ibn Mesudi e pyeta pejgamberin alayhis salam se cila vepër është ma e habbul amali li Allah, me thonë cila vepër është ma e dashur tek Allah subhanahu wa ta'ala. Më tha es salata le waktiha, e para namazin kohën e vetë, me thonë ta kryesh namazin sa të vjen koha, e dyta birrul walidain, me njëherë pas kësaj vjen respektimi ndaj prindërve. Më thonë prej veprave më të dashura tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe dietarët e potencojnë këtë dhe ju atërhekin vërejtjen njerëzve, se një njeri mund të jetë adhuruës i madhë ndaj Allahut, nëse në këtë anën tjetër nuk është respektuës ndaj prindërve, e rezikon që ta humbë xhenetin, o naudhu billah. E rezikon që mos të fitoj shpërblimin Allahut subhanahu wa ta'ala në hiret. Kurse, nga ona tjetër, një njeri mund të jetë ndoshta pak më katar, pak më i dobët, mirë po me prindrit sillet mirë, ky njeri mund të jetë ndoshta në gjendje më të mirë, për shkak se Allahu e don shumë këtë vepër. Allahu subhanahu wa ta'ala e don shumë këtë vepër. Dhe ky trajtim, do më thonë, në këtë kohë është mëse i nevojshëm, sepse për fat keq jemi në kohën e globalizmit, jemi në kohën kur forcat të ndryshme, me interesat të ndryshme mundohen që ta shkatrojnë familje. Andaj kjo kohë edhe e ka një dukuri që ndështa maherët s'ka qenë, ajo është mos respektimi i prindëve. Sa e sa raste ne kemi që dim, që kemi ndëgjuar, e sa ma shumë ka që ne asë si dim, bile asë si kemi ndëgjuar, asë kur zhëmë, mirë po egzistojnë që prindi është kujdes për atë vite me radhaj, e kalon në rrugë, e kalon, ose e ka qunë male dhe e kalon, e ka shtu, për shkak se ka qenë gjendje trondë, ose e ka qunë në shtëpinë e pleqve, apo në domë, që thojnë tek, do më thonë, zhargonin e poplit tonë. A i ka hije një fëmiju, do më thonë, që ashtu të cilët me prindin e vetë. Pasi që a i vite tëra ka investu në të, është mundu për të, ka dhonë për të, a i të shkuje dhe të leje në një vend ku nuk e di se a do të kujdesen, a do të kujdesen për atë. Se fundja, ata, do më thonë, nuk i ndërlidh asë një gjë e gjakut, nuk i ndërlidh kur gjë punëtorët e shtëpisë së pleqve me prindin e ati. Andaj, kjo temë është më rëndësi, sidomos në këtë kohë, sepse shtuar shumë mos respektimi i prindërve. Kjo pra ishte aspekti i dytë i rëndësisë së respektimit të prindërve, ajo është se është vepër e dashur tek Allahu subhanahu wa ta'ala, madje prej veprave më të dashura tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Aspekti i tretë është se pejgamberi alayhis salam na ka bënë dije se ata janë dera e xhenetit. E ka bënë dije se nëse don me hin xhenet, kjo është dera, respektoj prindrit dhe inshallah rrugën e xhenetit do ta kesh shumë të lehtë, pa problem. Madje sidomos këtë ka thonë për nonën, si që transmitohet një hadith dhe këtë e din njerëzit pra se xheneti është në këmbët e nonës. Edhe pse në aspektin e transmitimit, do më thonë, nuk është shumë i fuqishëm hadithi, mirë po është i pranuar në aspektin e kuptimit, se kuptimin e ka të sakt. Thonë xheneti është në këmbët e nonës. Respektimin ndaj tyre, ta mundëson xheneti. Dhe e kundërta, mos respektimi i tyre, shumë të lehtë ta bën xhenemin. Madje, nuk është problemi vetëm aty, po problemi se të bjen edhe fatkeqësi të mëdha në këtë botë, nuk t'jep bereqet Allah subhanahu wa ta'ala, se ai i cili nuk e respekton prindin e vetë, i cili shumicën, dhe me thonë pas Allahut, shumicën e të mirave i ka sebeb tyre, ai është mundu, ai është kujdes, ai e ka ushqy, ai e ka vëshmbath, krej, dhe me thonë, shumicën e të mirave i ka pe atyre prindërve. Nëse atë nuk e respekton, kjo çka tregon? Kjo tregon se shpirti i ti është i prishur, se nuk ka njerëzorja të ka i ka vdek, ose është në gjendje shumë të rëndë. Aspekti i katërt i vlerës së respektimit të prindërve është se respektimi i tyre është shkak i pranimit lutjes. Kjo e tregon sa e donë Allah subhanahu wa ta'ala këtë vepër, sa që për shkak të respektit e pranon lutjen e robërve të ti.
e pranon lutjen e robërve ti vetëm se janë respektuos ndaj prindërve. Dhe prej shembujve që i kemi në këtë rast është shembulli i tabiinit, i cili ka qenë gjallë në kohën e pejgamberit alayhis salam, mirë po për shkak të prindërve nuk ka mund të bëhet sahab. Se për të bëhet sahab njeri duhet shkojt të takoj pejgamberin personalisht, sallallahu alaihi wasallam. Uwais al-Qarni, Uwais al-Qarni ka qenë tabiin, mirë po ka jetu në kohën e pejgamberit alayhis salam. Ka desh shkoj e të atakoj për amberin, mirë po prindet janë mërzit për atë, se e ka ndesh shumë. Edhe kjo ka qenë respektuos, edhe pse i ka besu, nuk ka mund që të shkoj në Medinë dhe të atakoj për amberin a.s. Sepse ka jetu dikund një juk të gadishullit arabik, ka hjemeni atje, dhe ka qenë një hapsir shumë e madhe, dhe më thonë një larkësi shumë e madhe, nuk ka mund shkoj të atakoj për amberin a.s. Mirë po për amberin a.s. tha se kjo vler është me rëndësi, madje ju tha sahabve, do t'ju vi prej jemeni një njeri, të cilin nëse e takoni, luteni Allahun që t'lutet për ju, luteni atë që t'a lutë Allahun për juve. Dhe me thonë, thoni ati, lutë Allahun për neve që t'na falë, ati njeri ju gjallë, dhe me thonë, se lutja drejtuar njerëzve të vjekër nuk lejohet, mirë po njeri ju gjallë mund t'i kërkosh t'i thush, lutë Allahun për mu, kur t'ke shkohë, dhe me thonë. E tash, Omeri radiallahu anhu, i cili e dëgjoj këtë hadith, sa herë që vinin, dhe më thonë, grupe prej Jemeni, pyes të mosë shtaj në mesin e atyre, deri sa e gjithë dhe i tha, lutë Allahun për mu. Para më doni, Omeri radiallahu anhu, sahabiu i dytë për nga vlera, sahabi me merita matë mdhaja pas e Bubekrit, po kërkon prej ti që ta lutë Allahun për të. Pse vlera respektimit të prinderve e ngriti këtë njerë në dunja para ahiretit. Para ahiretit, do me thonë e bëni Uvejsin që tjetë prej njerëzve më të daluar të muslimanve, sepse kishte një respekt jesh zakonisht të madh për prindrit e ti. Nga anë tjetër, dhe aspekti i fundit që dëshirojmë të potencojmë këtë pik, është se respektimin ndaj prindrëve është shkak për faljen e mëkateve. Thamë, nga një në onë, ta jep një të mirë se Allah t'i pranën lutjet. Nga anë tjetër, ti largon të këqijat, respektimin dhe i prindërve. Andaj transmitohet se tek Abdullah ibn Abasi, radiallahu anhu, i cili ishte i ullur në një mezhlis, erdhen disa njerës, dhe njëri prej tyre e boni një pytje, tha ja Abdullah ibn Abbas, tha une tha, kam vra njerë. Më thonë, kam boni më katë madhë, kam vra njerë, pra e kam derë të gjakun, e kam derë gjakun e një njeriu të pafajshëm. Edhe i tha, a ka, nejse, atëherë nuk ka qenë si këtë kohë, do më thonë policia, ajo kjo, shumë prej vrasjeve nuk janë gjetur. Dhe kanë qenë çështje ma që nuk dihen, do më thonë. Dhe i tha, a ka mundësi une të pendohem, dhe një farfe, do më thonë, a ka mundësi që une këtë vrasje të shlyej, ndë një forë, tash, pasi që më thonë, më ka largu ajo e hidhrimi i vrasjes, dhe më thonë, a indikimi i shejtanit në kokën ti me tash më ka largu, a ka mundësi që une ta përmirsoj këtë gabim? Abdullah ibn Abbas i tha, a e ke nonën gjallë? A e ke prindrit gjallë? I tha, po, tha, shko dhe respektoj ato. Shko bonu faktikisht shërbetori tyre. Pastaj, u largua e njeri dhe e pranoj këshillën e ti, mirë po shokët e pyetën të habitur, pse ja dha këtë përgjigje, dhe më thonë, se shka ka lidhje vrasja tash me respektimin e prindërve, apo dikush mund thoi, ndoshta i jepi sadaka, diçka ose edin, diçka ma ndryshe, ama respektimi prindërve me vrasjen pak duket si në shikim parë, jo e logjikshme, shka ka lidhje kjo madhë. Mirë po Abdullah ibn Abbas i asqaroj dhe tha se nuk njof une ndë një vepër, dhe me thonë pas të uhidit ndaj Allahut, pas adhurimit Allahut vetëm të cilin a njëri e kishte, nuk di ndë një vepër matë madhe që ka shpërblim matë madhe dhe që bëhet mës shumë t'i sebeb për faljen e gjinoheve se sa respektimi i prindërve. Kjo pra ishte këshilla e Abdullah ibn Abbasit drejtuar ati. Pra, një rezime, Allahu e përmend respektimin e prindërve bashkë me adhurimin ndaj ti. Pastaj,
është vepra më e dashur tek Allahu subhanahu wa taala. Pastaj prindrit janë dera e xhenetit. Pastaj respektimi i tyre të shkakton që të pranohet lutja dhe e fundit respektimi i tyre shkakton që të shlyhen mëkatet që i ke pra ndaj Allahut subhanahu wa taala. Oq, mirë, pasi që kuptuam se do me thonë respektimi i prinderve ka vlerë të madhe në islam dhe kesh problem për të. Atere, cili është mëkat i mos respektimi të prinderve? Deri diku do me thonë kjo potencuar në këtë pik, mirë po ka gjera tjera që duhet potencohen këtë aspekt. Pa dyshim se mos respektimi, do me thonë e kundër të respektit, mos respektimi apo sjellje e keqe ndaj prinderve, është prej mëkateve më të mëdha ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pejgamberi alayhis salam kur i ka njeh mëkatet e mëdha, Allahu tham Kur'an thot se respektimi i prindërve njehet bashkë me adhurimin ndaj Atij. Pas adhurimit ndaj Atij ka përmend respektimin ndaj prindërve. Pejgamberi alayhis salam tash te mosrespekti. Mosrespekti ndaj prindërve e ka përmend bashkë me shirkun, do të thonë me adhurimin e dikujt tjetër posa Allahut subhanahu wa taala. Ka thonë aty ju tregoj se cilët janë mëkatet më të mëdha. Aty ju tregoj po ju thot shokët vet se cilët janë mëkatet më të mëdha ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ata i thanë po i dërguari Allahut. Tha e para është shirku. Të adhurosh dikën tjetër përveç Allahut i cili të ka krijuar. Dhe më thonë, shirku është mëkati më i madh që mund të bëjë njeri, që të adhuroj dikën tjetër për është Allahut. Se Allah e ka kriju, kurse ky nuk ja dim për nderë këtë mirë Allahut dhe nuk e adhuron vetëm atë, po shkon i adhuron krijesat tjera, të Allahut të cilët janë të njëjta me të. Ose, më zoma keq, disa prej njerëzve për fat keq, adhurojnë krijesat që janë më të ulta se aj. Shkojnë i adhurojnë lopën, për shembull lindi, ka njerëz që adhurojnë lopën, para mendoj. E kjo është pra mëkati më i madh, që njeriu të adhuroj dikën tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Pas kësaj, çka përmendi pejgamberi alayhis salam, më një herë do të thon, pas shirkut e përmendi mos respektimin ndaj prindërve, apo sjelljen e keqe me prindrit. Sjelljen e keqe me prindrit. Pra kjo është nga mëkatet më të mëdha që mund t'i bëjë njeriu. Allahu subhanahu wa taala për të na sqaruar neve se sa mëkat i madh është mos respekti ndaj prindërve, ka thonë wala te kullehuma uf, mos guxo as uf me ju thonë prindërve. Dhe njëherë diçka ndoshta, sidomos në pleqëri, prindrit i kanë disa kërkesa, disa ankesa, Allah po thotë mos guxo as uf me ju thonë. Uf madhë me thonë, mos e shprehat po knatësin, as me një fjalë që përbohet nga dy shkronja, uf. As këtë mos ja thuj, mos gabo me ja thonë. E para me ndonë, diçka tjetër matë madhe me e bo. Në udhubilla ka raste që i rahin prind të vetë. Si mund të para me ndonë njeri se djali ose vajza e reh babën ose nonën? A është kjo, dhe me thonë, e logjikshme. Ka raste, kemi dëgjuar, vëllaj. Allah po thotë, as uf mos ju thuj. E nëse vjen deri te kjo tjetër, atëherë ai njeri i ma është zhyt në mëkate. E ka bën një prej mëkateve më të mëdha që mund ta bëjë njeriu. Mos respekti ndaj prindërve. Dhe aspekti tjetër që e tregon se sa mëkat i madh është ky mëkat është se Allah e shpejton dënimin dynjë para ahiretit. Siç është ajo fjalë e urtë arabe, domethënë e cila rrjedh prej haditheve të pejgamberit alayhis salam, kema te dinu tu dan, si të veprosh që ashtu do të veprohet me ty. Më thonë ti, nëse nuk e respekton prindin tënd, atëherë as fëmija jot, Allah nuk do ta mundsoj që fëmija jot nesër me të respektu ty. E kjo është dënimi që të vjen dunja për ahiretin. Sa që thuhet një rast, do më thonë si tregim të populli, se djali e paska marë babën e vetë, me e quhë me një vend, me njetë për me e vra. Mirë po, e ka quhë deri me një vend babë, djali, e ka quhë deri me një vend caktum, edhe është ndalë. Baba i thotë o djalem, mosu ndalë këtu, se unë babën te me kom quhë një disa hapa pak më naltë. Qka thotë, qka du me thonë kjo, qka mësimi marim për kësaj, se
ashtu si cilësh me prindin, ashtu do cilët fëmiju jëtë me ty. Pse? Sepse Allahu është i drejtë. Një ashtu si kurse, haramin nuk ja shef hajri njeri, haramit, pasuris haram, ushtimit haram, njeriu nuk mund që t'ja shof hajri. Po ashtu edhe respektimin dhe i prinderve nuk t'le rahat në dunja. Më thonë, nëse ti a ke hangër shpirtin, si shtojnë të ne, prindit tonë, edhe fëmija jo t'ka me të hangër shpirtin ty, se Allahu është i drejtë, nuk i bën pa drejtësi askujt, dhe dënimi i kësaj vjen dunja para ahiretit. Dënimi i mos respektimit të prindërve. Oqë, do më thonë, respektimi prindeve nuk mund të bët ndarës, po në qofë se kushtimisht themi se bëjmë një ndarje, cili prind duhet respektohet më shumë? Shumë mire ke formulu pitin, më thonë, cili duhet respektohet më shumë, se këtu muhabeti nuk o më pak, s'ka pak tu, të dytë duhet respektohen shumë, të di prindet. Mirë po, drejtësia e donë, dhe kështu në mësojnë hadithet e pejgamberit alayhis salam, që nëna të respektohet pak më shumë. E ka pyet njëri prej shokëve të pejgamberit alayhis salam, ja Rasulullah, men e hakun nasi bi husni suhbeti, o i dërguari Allahut, kush është njeriu më meritor që unë të sillem më mirë me atë? Për njerëzit po thotë, kush është më meritor që të sillem më atë? I tha, ummuke, nëna jote. I tha, pastaj, prap nëna jote, ummuke. Pastaj, prap i tha nëna jote, në fund i tha babajit. Do me thonë, djetarët thojnë, nëna i ka tre hise më shumë se babaj në mirësjelje. E a vjen kjo rastësisht, se, subhanallah, kur vim punat e anti-islamistat, këto hadithe nuk i përmendin, ashtu? Kur vjen puna se e ka urdhru Allahu gruen që ta respektoj burin, a, e quajnë diskriminim. Po këtë tjetërën, pëse s'po e përmendin? Se Allah e ka urdhru fëmijën që të respektoj nonën tre herë më shumë se sa babën. Kjo është diskriminim dhe i babës? Nuk është. Pse? Sepse njeriu i menqur e din se nona ka dhonë më shumë mund për atë. E ka mbajt në mujë bakë, e ka ushqyër prej vetë trupit vetë, i ka dhonë gjinë. Pastaj është kujdes gjatë ditës, babaj gjatë ditës on punë, në jashtë, lëviz. Nona gjithë ditën është me fëmijën. Andaj, nëse ne themi se duhet respektohet nëna ma shumë, kjo është shumë e drejtë, sepse mbaj një mend, në islam ka drejtësi e jo barazi, sepse barazi nuk mund të barazojsh për shembu në boks, për shembu, a mund të barazohet ai që është i kategorisë të rëndë me kategorinë e letë. Nuk ka këtu barazi, se kjo është kategoria rëndë, kjo është kategoria e letë, nuk mund ato të dytë boksohen. Kategoria duhet jenë gjashme, kësa i thujmë drejtësi. Se barazia ndë njëherë është drejtësi. Mirë po në shumë raste barazia nuk o drejtësi. E në islam në intereson neve drejtësia. Për shembull të trashëgimia, e cila për fatë keqë nuk praktikohet shumë të këne trashëgimia si pas islamit, djali e ka hisen sa dy fishi hises dë vajzës. Edhe njerëzit që ditën, mirë po, kur ta shikojsh hollë e hollë, e shef se kjo drejtësi, pse djali është me prindrit, djali dhëtë kujdeset për prindrit, vajza dhëtë shkojt dhe martohet, dhëtë shkojt e buri. Plus, si pas islamit, pasurin e gruas, buri nuk ka drejt të mare, ndërsa të këpasurin e burit, gruja ka hak. Andaj, kur ta shikojsh komplet fejnë allotësin tërsi, e shef se kjo krejt është drejtësi. Edhe në këtë temë që jemi tash respekti i prindërve, e kuptojmë se respektimi më shumë, nuk themi më pak, po më shumë për nënën, është drejtësi, sepse nëna është ajo që ka dhonë mund më të madhë. Ajo është mundu më shumë për atë fëmijë, dhe kjo është shumë natyrale dhe shumë normale. Kjo është më shumë, ndërsa në përgjësit të dytë duhet të respektohen, për deri sa, dhe kjo kusht është me rëndësi, për deri sa nuk në urdhrojnë që të bëjmë një haram. Se ka dikush për shembull në shtëpi, i ka prindri do shta, ose njonin prindë, ka alkoholik, pin raki. E tash nëse baba të thot pije gjaliem një gotë raki, në këtë rast nuk e respektojnë, ama nuk silë është keqë,
I thua, babë, më bënë halal, ama këtë gjë më ka ndaluar Allahu subhanahu wa ta'ala. Më thonë, respektimi i prindërve, nëna më shumë, edhe babaj pashtu, në suaza të fest Allahut, në haram, nuk respektohen mirë, po pashtu, sillesh mirë me ta dhe nuk sillesh keq. Hoq, mirë, do më thonë, tash respektimi i prindërve do të jetë të në jetën. A ka ndo një ditë të caktuar në islam të cilët do të respektohen prindit, më një të veçantë? Për fat të keq në kohën në cilën jetojmë, do më thonë, për shkak se në kanë humbur shumë vlera në kanë humbur, kjo është realiteti për fat të keq, kemi fillu tash disa gjërave të caktojmë ka një ditë. Ju e dini ma mirë, nuk kam nevojt potencojnë, do më thonë, ditë caktume, për shkak, ama kjo është për shkak se i ka humbur vlera. Për shembull, dita e dashurisë, dashuria është e përjetshme, nuk është një ditë. Ama i ka humb vlera dashurisë, është shëndruar në materializëm, andaj edhe i caktohet një ditë. Se disa gjëra që janë universale, që janë madhështore, nuk mund të kufizohen me ditë ose kohë të caktume. Si që puna i respektin ndaj prindërve, kush ka mundësi që ta kufizoj me një ditë caktume këtë gjë? Në realitet, për shembull, nëse me një mbret, në një vend ka një mbret, ta zonë, vend ju për shembull nëse o mbret, mos, kjo është shembull dhe më thonë, ose në një vend tjetër ka një mbret, edhe njerëzit thujnë o mbret, ty ta kina caktur një dit në vjetë. A është kjo respekt për mbretin, a është nëndshmim për mbretin. Një dit ta kina caktur o mbret, dhe i thotë, pse vesh një dit, unë jam mbret, si ka mundësi mu me ma caktur vesh një dit. Unë jam mbreti këtu, këtë ditët janë të mija, ta mërvesh. Në me thonë edhe prindrit janë qatë pozita, ta janë shumë më të respektum, se sa ne respektin dhe tyre ta kufizojmë, me ditë ose me kohë, ose nuk ka mundësi të kufizohet. Disa gjera që janë madhështore, ose respektin dhe i mësusit. Islami neve në mëson se mësusi është prindi i dytë, po mësusin islam ka pozitë naltë. Nuk ka veç një dit me jaqun i dhurate mësej 364 dit me e shajt, me ofendu, me usiel keq, si që ndodhë në për shumë ambijente arsimore të këne për fat keq. Më thonë, në fejnë Allahut, gjërat të rëndësishme, si që është respekti ndaj prinderve, si që është, dhe më thonë, respekti ndaj njerëzve të mdhej, kështu me radhë, kjo nuk bëhet vetëm me një ditë saktume. Kjo bëhet gjatë tër vitit, se është një temë shumë më e madhe se sa të kufizohet me një ditë ose me një kohë ose me një datë e kështu me radhë. Po hoq, atëherë, a mund të na tregoni, domethënë se si besimtari apo muslimani mund të respektoj prindrit edhe pas vdekjes së tyre? Edhe kjo është një pikë më rëndësishme temën tonë, domethënë respekti i prindit pas vdekjes së atij. Para mendoni se deri ku feja Allahut i ka dhënë rëndësi prindit. Sa që nuk e kufizon as me vdekje, respektin dhe i prindrit. As me vdekje nuk e kufizon. Pas vdekje së ti, si mund të respektojsh? A du me thonë se nëse të vdes prindit dhe të harosh? Jo. Andaj ne tash dhe t'i përmedim i shala disa pika se si njeri mund të respektoj prindin pas vdekje së ti. E para gjënë, du me thonë, pas atyre ceremonijave të gjenazës, me thonë që i dimne, varimit kjo ajo, e para gjënë që duhet bëhet, është me ja hek borgjin për i sumbeve. Borgjin me ja hek. Se shumë prej prinderve, shumë prej njerëzve që vdesin, ka i borgjin. E tash nëse dojmë ne me respektu prindin ton, i cili ka shku në atë dunjo me borgjin, e para gjënë hiqja borgjin prej shpine. Sikur në këtë botë, nëse e shesë, se është i vjetër dhe e ka një thes të rondë, më thonë shpinë, respekti më i mirë me jahe ka të thesin, ti me marë. Edhe borgjin këtë rast. Borgjin është haki njerëzve. Andaj të ka Allahu nuk falet, se o haki të rrujtë. Duhet t'i kthehet, pos nësa je falë, atëhere nuk ka përgjithsi. Apo deri sa mos ta falë borgjliu, thot une e kërkoj këtë hak, do të kërkohet prej ti në ditën e gjikimit. Nuk do me thonë se të nohet, mos ta këtë shkuptojmë. Nëse nuk ka pas mundësi me këthy hakun, ai nuk dënohet, ama ndështë ai mire se vape, sepse borgjit i kthehet borgjliut. Për këtë shkak,
më e mira, në këtë rast, respekti më i madhe që djali, edhe kuptohet djali më i madhe ati prindi, qof bab, qof non, me thonë nëse ka borç, o ju njerës, kejtë borxet e babas tem janë mbi mu. Kujt i ka borç baba jem, bujrum të une. Kjo është respekti i parë, do me thonë, për prindin e vetë. E dyta është, që ta lusë Allahun subhanu wa ta'ala, ti mshiroj prindrit e vetë. Që të bëj doa për ta, ta lutë Allahun subhanu wa ta'ala. Ta lutë Allahun subhanu wa ta'ala. Dhe lutja është një ibadet shumë i madhë, mirë për një të në kohë, që ne kemi lonë shumë pasdore. Flasë ne pra muslimanët e kësaj kohë. Nuk ja dim fuqinë sa duhet lutjes, doas dhe Allahun subhanu wa ta'ala. Në çdo moment që të kujtohet prindi, ngriti duart, lutë Allahun, o Zot mëshiroje, o Zot fale prindin tëm. O Zot fale, bën ja mirë në dunjë. Kjo është respekt për babën tënd. Si më pas gjallë, më pas shati ngat, kur e lutë Allahun ti e ke respektu. Ndoshta më mirë se sa më pas gjallë dhe më çuni në bardakuj ose në enë me ushqim. Dhe ajo është respekt ndaj prindit. Gjëja e tretë me cilën mund të respektojmë prindin pas vdekjes së ti ose të saj nënës, është që të japim sadaka për atë prind. Në aspektin, do të thonë, e mallit. I jep sadaka një dvarfri, një nevojtari, një familjes, me njet, do të thonë, që në zemër të ndihesh, nuk ka nevoj shqiptohet me goj, se Allahu i din gjerat, nuk ke nevoj t'i tregosht i Allahu. Mjafton që në zemër të kesh njet, që këto pare, qofshin pak, qofshin shumë, t'i shkojnë prindit tëndë, se vapi i kësaj t'i shkojnë prindit tëndë. Kjo është një prej respekteve më të mëdha. Sepse, si që ka thonë për Ambele a.s. kur vdes prindi, ti këputën, thotë veprat e ti, përveç tre gjëra. Një dituri që e kalon pas veti, nga e cila dituri përfitojnë të tjerët, dituri, nga e cila përfitojnë, për shembu kalon libra, kalon ligjerata mas veti, kalon dituri qoftë dhe diturit kësaj botet, dobishme, ka qenë për shembu, profesor, kalon libra mbas, libra të mirë, lefshëm, dobishëm, kjo se vapi i shkon edhe mas vdekjes. E dyta, sadaka të ngjarje. Sadaka e cila rjedh, për shembull kalon vakëf. Dhe këtë dhe ta përmendim se edhe kjo është prej respektit ndaj prindëve. Më thonë kalon një sadaka rjedhse. Qoftë sadaka momentale, qoftë rjedhse, kjo i shkon prindit. Edhe e treta, weledun salih jedu ule. Dhe një djali mirë, apo fmi mirë, apo vajze mirë, më thonë, i cili dhe e cila lutën për prindin. E kjo tregon se njeriu kur vetë bohet i mirë, fillon me falë namaz, kjo i bën dobi prindit. Pse, se ti e bën njeri i mirë dhe lutë Allah në loj pranon lutjen tënde, për hirtë se ti e bën njeri i mirë, i qonë se vapë dhe prindit tënde, se ti e lutë. Në gjdo namaz në e lutë i mëllonë subhanu e tale. Rabbe në gëfirli, wali wali deje, wali mukminine, jo me e kumë lisa. O Zotë më falë mua, prindrit e mi dhe kejtë besimtarët në ditën e gjikimit. Këtë ne e bëjmë se cilin namaz. Andaj, namazi faktikisht ku njeri u bëtë namazli njeri mirë, kjo i shkon po ashtu prindit. E përmenda ma heret punën e vakëfit. Ma heret kanon për shembu bunar, pus, që të kejnë njerëzit ati vendit pinuj, ose kanon një vend, një tokë për gjami. E ta shket njerëzit që falen atë gjami se vapi i shkon ati prindit, se e kelon nemën të ati, dhe me thonë. Edhe kjo është prej formave, kuptohet për ata që janë gjendje pak më të mirë materiale, le në diçka që është në të mirën e shoqëris, me njetë që t'i shkoje prindit. Me thonë që se vapi i kësaj vepre t'i shkoje prindit. Dhe gjëja tjetër që mund t'a respektojnë prindin edhe pas vdekjes së tij madh vepër është duke respektuar familjen e tij dhe shokët e tij, madje edhe shokët e tij. Transmetohet se Abdullah ibn Omeri, djali i Omer ibn Khattabit, e kishte zakon që ta respektojë një njeri, edhe pse ai ishte plak i moshuar.
Edhe shokët e ti e pyesnim, i thonim, o Abdullah ibn Umar, pse po e respekton këtë njeri, ne shumë se ti nuk e një atë, shumë më plak se ti. Thoshte, e respektoj sepse ai ka qenë shok i babajt tim. Ai ka qenë shok i babajt tim. E si respekt ndaj babajt tim, e respektoj edhe shokun e ti pas vdekjes së babajt tim. Kjo është pra prej formave se si mund të respektohet prindri, edhe pas vdekjes së tij, pra duke respektuar familjen, farefisin, dhe duke respektuar shoqërinë e prindit, të më thonë shokët dhe të afërmit e prindit. Hoq, dhe për fund, çka do të na këshilloni, do të më thonë, neve si prind dhe fëmijët? Pa dyshim se krejt kjo ligjerat ishte një farë këshille, pra për atë që ligjeroj, për ata që e dëgjuan dhe do të dëgjojnë, mirë po mund t'ja apim një rezime e në fund, e ajo është që edhe prindrit, po edhe fëmijët ta kryejnë hakun e vetë. Peygamberi alejhiselam njërit prej shokëve ti i ka thonë, inne li rabbike alejke hakka, me të vërtetë Zoti yt e ka një hak mbi ty, Zoti yt e ka një hak që e kërkon prej teje. Ua li nefsike alejke hakka, dhe vetja jote, nefsi jote ka një hak që e kërkon prej teje. Ua li ehlike alejke hakka, dhe familja jote kanë hak të ti. Dhe ne shpesh folim, kemi fol dhe do të folim për hakun e prindërve, respektimin e prindërve. Mirë po nuk duhet të harrojmë edhe hakun e fëmijëve. Edhe fëmijët kanë një farë lloj haki. Andaj nëse kjo krejt kjo ligjërat deri tash ju është drejtuar fëmijëve, o ju fëmijë respektoni prindrit. Fundi i ligjëratës le të jetë për prindrit. O ju prindër, jepni hakun fëmijës. Mësoje për fejat fëmin tonë, mësoje që ti ketë frikë Allahut subhanahu wa taala. Qoje që ta di ta lexoj Kur'anin, që mos i të vdesish, të lexoj Kur'an, bëj dua, lutet për ty. Qoje që të mësoj. Qoje në për aktivitetet hajrit, mira, dobishme. Se ky është investim që ti e bën te ai fëmijë që kur të rritet ai ta kthen ty. Se kjo është lidhje e dyanshme. Do me thonë, lidhja prind fëmi është dy ansore. Aqë sa jep, aqë edhe merë. Të dy anë të qështu. Fëmija, aqë sa respekton prindin, aqë nesër fëmiju i vetë dhe ta respektoj atë. Dhe kundër ta, prindin, aqë sa jep të këfmiju i ti, aqë sa investon për ta eduku fëmiju në ti, për ta mësu, për ta shkollu, për ta arsimu, për ta punsu, për gjitha gjërat, aqë sa jep. Prindi, aq do të gjej frytë e rezultate. Nëse një prind, për shembull, e kalon fëmijën e vet në mëshirën e rrugës, e kalon gjithë ditën rrugë, edhe pastaj, pas kur të rritet ai fëmiu, bëhet kriminal, bëhet vagabond, ja bjen policinë se cëllin javë në shtëpi, mos të habitet, mos u habit, vllai i nderuar, sepse ti e bën sebeb për këtë, faktikisht ti e bën sebeb që fëmija jot del prej rruge. Ose nëse një prind e ushqen fëmijën e vet me haron, kjo është meselë shumë me rëndësi, sepse në këtë kohë janë shtuar derë të haramit. Kamata, më thonë, harami, kocka, komari, alkoholi, këto haramdhë që në këtë kohë janë shtu shumë. Edhe kjo reflekton të këfmijët, se ti po ushqen me ushqim haram fëmijën tëndë. Dhe kjo ndikon pra që ai fëmi të rritet haram. Edhe kjo pastaj do të shkaktoj që mos ta respektoj prindin e vetë. Saj është ushqimi i ti, trupi i ti, është rrit me diçka të ndaluar. Pejgamberi alejhiselam ka thonë, çdo lloj trupi që rritet me haram, e ka më nga xhenemin se sa xheneti. Më nga të ka xhenemin. Se o konstruktuat të trupi ti harami. Dhe ne dim se të kushtimi haram, dhe të këfmiju që lind nga harami, nga amoraliteti, apo nga një lidhje që nuk është si pas fes, të këto dy, shejtani ka hise. Allahu shejtani ti ka thonë, wa sharikum fil emuali wal eulad, ti bonu ortaki njerëzve në malë, edhe në vlatë, në fmi, nëse një fmi është me haram,
Shejtoni u ortak i jota të vëllo, shejtoni ka hisë të ajë fmi. Andaj më sprit për ati fmi e që ajë nesër me të respektu. Për këtë shkak, prindrit duhet kënë kujdesë këtë aspekt. Shumë duhet kujdesin që t'i ndihmojnë fmive që ata t'i respektojnë prindrit. Dhe si ndihmojnë? Shumë thjesht, duke u mundu për atë, mësë u shqe me haram, edukoje, mësoje e pastaj. Ama do me thonë kjo se pa tjetër ajtë bot, ka mundësi që më zbot, kryesorja, prindi me edhon mundin e vetë. E pastaj, nësa i del, ka deshtë Allah të të sprovoje, del e pishinave, ose nuk është respektuos, ose nuk është besimtari mirë, pastaj ti nuk e përgjithsi. Se kjo i ka ndodhë dhe pejgamberve, Nuhi a.s. Nuhi a.s. Gjallin e vetë, njënin gjallë ka pas du me thonë, jo besimtar, nuk ka deshtë hype me thonë anije, ka thonë zvijunë, Nuhi. A mund të dyshojmë nëse Nuhi s'ja ka dhonë? Nuhi a.s. ja ka dhonë hakin. Ama, që? Kjo është pra, prindi duhet mundohet maksimalisht. E pastaj nëse fëmiju del i parespektuos, del haram, atëherë nuk ka faj prindi. Se këtë duhet të kuptojmë, në fejnë Allah subhanu atala, gjithë gjë lidhet me përgjithsi. Gjithë gjë lidhet me përgjithsi. Gjithë vepër, gjithë fjallë, gjithë punë, kejt këto, duhet me i pregatit përgjigje për Allah subhanu atala. Përgjigje, se për kejt këto Allah i ka me të pitë. Andaj, edhe prindi, edhe fëmiju duhet të kejt parasysh këtë lidhje, dhe me thonë, vertikale, mes robit dhe zotit të ti. Duhet të kejt parasysh në gjdo gjë. Prindi duhet të ruhet nga harami, mos të ushej fëmin me haram, mos të bëj haram, mos të nëzit në haram, të ndalë prej haramit, po edhe fëmiju dhe të ruhet, që prindin mos të hidroj, mos të shqetsoj, mos të dëmtoj, mos silet keq. Kret këto, duke e lutur Allah subhanu tala të dy palet që Allahu t'i bashkojnë gjenet. Se kështu në mëson Allahu neve në Kur'an, dhe me këtë po e përfundojnë me doan. Pra, këshilla porosia e fundit është që bëjnë dua edhe prindrit, edhe fëmijët për njëri tjetrin. Allahu na mëson, si që përmenda atë dua në Rabbena gëfirli wali walideje, wali l'mu'minine, jo me e kumul hisab, e mëson fëmijun që të lutet për prindin e vetë, o Zotë më falë mua prind e mi dhe besimtarët, ditën e gjykimit, po ashtu e mëson prindin që të lutet për fëmijun e vetë. Në tregon në raste, Ibrahimi a.s. është lutë, o Zotë, bënë mu për atyre që falin namaz, po edhe fëmijët e mi. Dhe shumë për amber tje që përmendën Kur'an e kanë bërë këtë lutje, janë lutë për fëmijët e tyre. Andaj kjo është pra mesazhim i fundit, që të bëjnë dua për njëri tjetrin, edhe prindrit, edhe fëmijët. Po që ju falenderojmë për kohën që ndajtë të tjeni pjesë e këti emisioni dhe lusë Allah subhanu wa ta'ala që është problem me Xhenetul Firdaus. Amin, ju falenderoj dhe juve për thirrjen dhe për këtë temë të qelluar. Allah subhanu wa ta'ala i shpërbleft edhe shikuesit e ndershëm dhe e lusim Allah subhanu wa ta'ala në fund që të nabojnë gjithë neve për atyre që i respektojnë prindrit. Amin. Shikues të nderuar, kjo është e tëra se i përket këti emisioni. Ne këtu do të ndahemi, bashkë takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, qofshin në mbrojtjen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.